واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. داشو ليزر كان بيتو ذا يدو هديثة تتلاسل بر شيئات داشو ريضا الله تلرسوه في روبن بر إنكورايمين ش punojnë për të fitu dashurinë e Allahut të lartësuar. Se në herë e kaluar, shpjegova hadithin me la ada ali i valinja fakat a dhen të hu bil harf. Allahu të lartësuar ka thënë, kush lëndon një apo armison një mik të timin, unë e njoftoj se jam në luft me ta. Sonte, do shpjegoj dy hadithet e tjera dhe do hidhemi në i temë të insha Allah o ta'ala në vijim të temës që përshpikoj. Profeti sallallahu alaihi wasallam, sigur se ka treguar e buhurere radhiyallahu anhu, ka thënë, inna Allah ta'ala idha ahabba abden nada Jibril, inna Allah inni uhibbu fulanan fa ahibba fa yuhibbuhu Jibril thumma yunadi fi ahli s-sama, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuh, qala fa yuhibbuhu ahli s-sama, thumma yudha'u lahu al-qabulu fi l-ard, wa inna Allah idha abghadha abdan nada Jibril, inni ubghidhu fulanan fa abghidah, qala fa yubghidhu Jibril, fa yubghidhu yani fa yakrahu, qala fa yubghidhu Jibril ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضه أهل السماء ثم يوضع له القبول في البغضاء في الأرض. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في حديث كثير بخاري dhe muslimi pjesën e parë. Za pjesë e dytë që flesë për urrejtje, e ka sjellë vetëm muslimi. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, Allahu i lartësuar, kur e do një njeri, i thret Gjibrilit alaihi salam, unë e dua filanin, prandaj baje ata. Kështu do të doj Gjibrili dhe do të thras banorve të qiellit. Me like. U thot, me të vërtet Allah i lartësuar e do filanin, prandaj dua jeni ata. Kështu do të duan banorët e qiellit, me lajket do të duan njeriun që e do Allah. Dhe pastaj frukët e njeri do të vendoset dashuria në tokë. Nga ana tjetër, kur Allah i lartësuar e urren një njeri, i thërret Gjibrilit, a.s. dhe i thot, unë e urej filanin, prandaj urej ata. Kështu do të urej Gjibrili dhe do të thras banorëve të qiellit. Do të thotë, vetë vërtet Allahu i lartësuar e urren filanin, prandaj urejeni ata. Kështu do të urren banorët e qiellit dhe për këtë njeri do të vendoset urrejtja në tokë. Kur njeriu është i sinqet, kur ndjek rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, bëhet i dashur i Allahut me tauhid, me sinqeritet, dhe me ndjekjen e profetit arrin njeriu të bëhet i dashur i Allahut. Sinqeriteti, tauhidi, ndjekja e profetit, zbatimi i detyrave dhe largimi i haramit, të bën të dashur tek Allahu. Kur njëri u vëhët i dashur e Allahot të rektuar, atëherë do të adoj Gjibrilin, do të duan me lajket, dhe do vendosit për të pranimin dhe dashurin janë tokë.
Atëherë, pranimi i njeriu tek besimtarët muslimanë, besimtarët e mirë, dhe dashuria e njerëzve të mirë njeriu e mirë është i sekret mes këtij njeriu dhe mes Allahut. Edhe dashuria e njerëzve të mirë për njeriu e mirë vjen si rezultat, si rrjedhim i dashurisë së Allahut drejtuar për këtë njeri. Qoftë se Allahu e do njeri, kanë për ta dashur të njerëzit e mirë. E në qoftë se Allahu e urren një njeri, njerëzit e mirë nuk mund ta duan ata. Ata mund ta duan njerëzit e këqij, njerëzit e prishur. Nëse njerëzit e mirë nuk mund ta duan një njeri të mirë. Prandaj pejgamberët i besimtarët e mirë i duan gjithë pejgamberët dhe e duan fort pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, e duan më shumë se çdo njëri tjetër. Dhe i duan shokët e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe i duan dietarët e ummetit. Shikoni se si dietarët e ummetit kanë pranuar shmërike muslimanët e Ehli Sunnetit. Po kanë ngritë Allahu emrin. Muslimanët kanë dashuri për ta. Allahu ky është sekret mes këtyre njerëzve dhe mes Allahut të rrethuar. Në kuptimin ata, do më nuk është se ata kanë bërë diçka sekrete, janë gjërat një ohra, kanë sinceritet, kanë ndjekur profetin, kanë zbatuar për haramet, janë ruajtur nga haramet. Kanë zbatuar dhe të janë ruajtur nga haramet, i kanë ngritë Allahu. Allahu ka dashuri për ta, Gjibrili ka dashuri për ta, me lajket kanë dashuri për ta, e vendosu për ta pranime dhe dashuria në tokë. Kur thot hadithi, vendoset për njeriu në mirë që e do Allahu, vendoset për të dashuria dhe pranimin tokë, kjo nuk do të thot se dhe njerëzit e këqij do të duan njeriu në mirë. Po atë fjalë për dashurinë e njerëzit të mirë për njeriu në mirë. Ndërsa njerëzit e këqij mund mos e duan njeriu në mirë, mund ta shajnë, mund ta urrejnë atë, por është çështje tjetër. Do të thotë për dashurinë e njerëzve të mirë për njeriu në mirë, dhe nga ana tjetër për urrejtjen që kanë njerëzit e mirë për njeriu në keq. Nëse njerëzit e mirë urrejnë një njerëz, kjo është shenjë e keqe për ta. E nëse njerëzit e mirë duan një njerëz, kjo është shenjë e mirë për ta. Është shenjë pra që atë e do Allahu i lartuar. E kur njerëzit e mirë, njerëzit e Ehli Sunnetit, njerëzit e devotshëm urrejnë një njerëz, kjo është shenjë se Allahu subhanahu wa taala e urren. Është shenjë pra se Allahu subhanahu wa taala e urren njerëzit. Allahu thotë në Kur'an, innel ladhina amanu wa amilu salihati se yaj'al lahum ar-rahman wudda. Me të vërtet, ata që besojnë dhe punojnë punë të mira, Allahu thotë ka për të dhënë dosje për ta dashuri. Do të thotë të ndosë dashuri në zemrën e besimtarit dhe ka shikti njeriu, sepse është i dashur tek Allahu i lartësuar. Janë të shumë të njerëz të cilët përpiqen për sosin moralin, të rregullojnë sjelljen, sillen si bujar për çfarë? Për të fituar lavdin dhe dashurinë e njerëzve. Lavdrojnë dhe të më duan njerëzit. Në fakt, për të fituar dashurinë e njerëzve, njeriu duhet të fitojë dashurinë e Allahut. Dhe dashurinë e Allahut njeriu nuk e fiton pa qenë i sinqert. Kështu që edhe kur sillemi mirë me njerëzit, kur u bëjmë mirë njerëzve, nuk duhet që t'i bëjmë të punë që fitojmë dashurinë e njerëzve. Nuk duhet t'i bëjmë për të dukur tek njerëzit, por duhet t'i bëjmë për hir të Zotit, me sinqeritet për Allahun. Sepse dashuria e njerëzve vjen si rezultat i dashurisë së Allahut drejtuar për robin, kështu që duhet që njeriu të bëhet i dashur tek Allahu me sinqeritet, kështu ibadetet, edhe mirësjelljen dhe mirëbërjen dhe gjitha punët, duhet t'i bëjmë me sinqeritet për Allahun. Kur t'i bësh mirë një njeriu, mos i bësh mirë në këmbim duke për të kërkuar falënderim prej tij. Të mos i bësh mirë që ai të të lavdërojnë. Të mos i bësh mirë për të dukur. Kur të mirë me sa njerëz, ti bësh mirë me ta për të dukur, për të fituar lavdrat e njerëzve, apo për të fituar dashurinë e tyre, apo që ata të falënderojnë, të vlerësojnë e ta dinë për të mirë që ke bërë, jo, po bëhet për hir të Allahut. Të presësh problemin e Allahut të lartësuar. Ma nuridu minkum jazaen, innama nut'imukum li wajhi Allah. La nuridu minkum jazaen, wala shukura. Një prej punëve të banorëve të xhenetit, thonë, ne ju japim ushqim, do të thotë ju japim ushqim të varfërve, skllëverve, jetimve, li wajhi Allah, për fytyrën e Allahut, për hir të Allahut. Nuk duhet për ju as problem, as falënderim. Kur bëjmë një njerëz, kur sillim mirë me njerëzit, Zoti nuk kërkon për ty as problem, as falënderim. Ta bëjmë për hir të Allahut.
Se në qofë se njëri i vëllë me sinceritet për Allah, dhe duke ndjekur sunet e profetit sallallahu alaihi wasallam, fiton dashurinë e Allahut. Po fitoj dashurinë e Allahut, kam u bë dashur tek njerëzit e mirë, se kështu është hadithi. Hadithi tjetër që vjen pas tij, ky hadith që transmeton Aisha radhiyallahu anha, e cila thot: "Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan ala sariyatin. Fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim." Fakana كلما قرأ سورة في ركعة ختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكروا ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سلوه لأي شيء يصنع ذلك؟ فقال: لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه بأن الله يحبه. عائشة رضي الله عنها تريغون محمد صلى الله عليه وسلم درغو يبور تاكتون يبور سي كوماندان تنية اكسبديت وشترات هذا يبور يبرينت النماز جات ultimit يبرينت النماز Në çdo rekat lexonte Kur'an dhe e mbyllte leximin me surën Kul Huwallahu Ahad. Çdo rekat lexonte surën Fatiha, lexonte një sure pas saj ose një pjesë Kur'anit pas saj dhe e mbyllte leximin me surën Kul Huwallahu Ahad. Ushtarët, sahabët që qenë në këtë ekspeditë ushtarake, kur shkojnë ke Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i tregojnë që filani na ka prirë namazën dhe veprojnë kështu në kështu. Profeti sallallahu alaihi wasallam pyetni tha: pse mbyllte namazin në çdo rekat me surën Kul Huwallahu Ahad? E pyetën. Edhe ai tha: kjo sure përshkruan Rahmanin. Përmend atributet e mëshiruesit. Përmend atribut të Rahmanit. Ar-Rahman do thot më shirë plot. Edhe prandaj thë unë dua të që të lexoj. Atëherë përsëri edhe një herë tha: kjo sure përshkruan Rahmanin, prandaj unë e dua atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur dëgjoi arsyen që dhan ky burr, tha: lajmërojeni se Allahu e do atë. Ky njeri përqende një sure, sepse ajo fliste për atributet e Rahmanit. Sure Kul Huwallahu Ahad përshkruan Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha: lajmërojeni se Allahu e do atë. Ka dhe gjithë hadithe të tjera të ngjashme me këta, të cilat përmendin vlerën atij që lexon surën Kul Huwallahu Ahad. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu thot: كان رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يؤم أهل مسجد قباء، فكان كلما افتتح سورة يقرأ لهم بها في صفتهم، افتتح بقل هو الله أحد ثم يتبعها بسورة أخرى، فقال له: إنك تفتتح كل يعني في كل ركعة بقل هو الله أحد ثم لا ترى أنها ترجع حتى تقرأ بسورة أخرى، فإما أن تقرأ بقل هو الله أحد أو أن تقرأ بسورة أخرى. فقال: أنا بفاعل ذلك، فإن أحببتم أن أؤمكم بذلك فعلت، وإلا وإن كرهتم تركتكم. وكانوا يرون أنه أفضلهم ولم يعجبهم أن يؤمهم غيره. فلما جاءهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى مسجد قباء ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك به أصحابك؟ وما يحملك على أن تقرأ في كل ركعة بقل هو الله أحد ثم تقرأه بسورة أخرى بعدها بركعة؟ هذا معنى الحديث. فقال هذا الرجل: قال: إني أحبها.
قال حبك إياها أدخلك الجنة. Enesja radiallahu anhu të regon, një burë u prind të njëzve në namaz në gjami në Kuba, një prej ansarve. Dhe sahere që fillon të lidhën e Kuranit, pas surës Fatiha kuptohet, lezon të surën Kul Huwallahu Ahad, pas taj lezon të një surë tjetër. Dhe muslimonët që faleshin në këtë gjami i thonë, ti sa herë që fillon leximin, lexon surën Kul Huwallahu Ahad, pastaj lexon një sure tjetër pas saj. I thon, "O lexo surën Fatiha, surën Kul Huwallahu Ahad, ose një sure tjetër." Sa un tha, "Kshu kam për t'u lexu. Nëse ju pëlqen, po vazhdoj tu prej në namaz. Në të kundërt, nëse nuk ju pëlqen, po ulo." Dhe zgjidhni një imam tjetër. Por atyre nuk u pëlqente që t'u frinte imam tjetër, sepse mendonin që kishte më i miri. Kur vjen profeti sallallahu alajhi wasallam në xhamin e Kubas, ja tregojnë profetit, thonë ky, sa herë lexon namaz, mas surës Fatiha, lexon një herë surën Kul Huwallahu Ahad, dhe pastaj lexon një sure tjetër. Në çdo rekat kështu vepron. Domethënë e lexon të surën Kul Huwallahu Ahad në çdo rekat. Profeti sallallahu alajhi wasallam i tha, sa pse nuk vepron si shtonë shofët e tu, dhe shtë shtyn të lexosh Kul Huwallahu Ahad në çdo rekat, lexon një Kul Huwallahu Ahad, pastaj lexon një sure tjetër, edhe këtë e bën çdo rekat, tha, unë tha e dua këtë sure. Profeti sallallahu alajhi wasallam i tha, dashuria që ke për këtë sure, do të çojë në xhenet. Dashur këtë sure, tha, do të çojë në xhenet. Kjo sure është barabart me 1/3 e Kur'anit. Dhe më dhe një ledhimi kësaj sure ka vlerën e ledhimit 1/3 të Kur'anit. Dhe Busani dhe Lëkhudin Rodhi Allahu Anhu ka treguar se një burë gjën një tjetër duke ledhuar në namaz natë, kuptohat sure Kul Huwallahu Ahad. Edhe për e përsërisin këtë sure Kul Huwallahu Ahad. Kur glijet këj burri, që në gjoja tjetërin, shkot këj profetis sallallahu alaihi wasallam, dhe i thotë e dërgore Allah, këtë natë në gjoja filanin, në namaz, lexon të surën Kul Huwallahu Ahad, dhe e përsëriste, vetëm i këtë sure. Profetis sallallahu alaihi wasallam, dhe i këti ju duk pak, pra ne ja përmeni profetis sallallahu alaihi wasallam, Muhammedis sallallahu alaihi wasallam, duke e vlerësuar ledhimin e kësaj sure, e tha, Walladhi nefsi bjedi, innaha le ta'dilu thuluthal Qur'an, sa pasha atë në dorën e të cilit të shpirti im. Kjo sure është e barabart me 1/3 e Kur'anit. Do më thënë, kjo sure, të ledzësh kjo sure, ka vlerën e ledzimit të 1/3 e Kur'anit. Gjithashtu dhe Busaidi al-Khudri radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam një herë ka thënë, e ja ajizu ahadukum en yaqra'a bi thuluthi al-Qur'ani fi lejla, a nuk mundeni të lexoni 1/3 e Kur'anit në një natë. Qala fa shaqqa dhalika ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kur profeti u bën këtë pyetje, domethënë u erdhi rënd. Dhe thënë, kush mundet për nesh të lexoj 1/3 e Kur'anit në një natë? Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, Kul huwallahu ahad, ta'dilu thuluthi al-Qur'an. Kul huwallahu ahad është e barabart me 1/3 e Kur'anit. Ebu Hurej radhi Allahu anhu thot, kjo është një hadith tjetër, thot, po vija bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe thot profetin sallallahu alaihi wasallam, gjën bur të lezon të surën Kul Huwallahu Ahad, dhe tha wajabet, tha është bo detyrë. Kur të ja Rasulallah, wa ma wa gjabet, thash, qëfar u bo dhe tyre i dërgurë Allahot? Kale, wa gjabet lehu lë gjenne, thash bo dhe tyre, hyrja në gjenet, hyrja këti njëri në gjenet. Se kërë e zëjë sura, kur hu Allah vahat, e qita përshkruar Rahman, për shpjegimi imi fjatë. Por profetit tha, është bërë dhe tyre, hyrja e këti njëri në gjenet. Atë e lezimi surës,
Kul huwallahu ahad është kap që njeriu të hyjë në xhenet. Kjo sure e çon robin të re. Po amon ta lexojmë me bindje, me dashuri për këtë sure, se ajo përmend atributet e Rahmanit. Jasir. Lexojmë me bindje dhe me dashuri. Me sinqeritet, se ajo përmend atributet e Rahmanit, cilësitë më shqiplotit. Një burë tjetër, nga shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam thotë, Razët i nakshi, edhe ishe ersir, ne po prisim profetit sallallahu alajhi wasallam për të falë namaz. Po del profetit sallallahu alajhi wasallam dhe më kapi për dorë. Dhe tha, më tha kul, më tha thuaj, Kale fe se këtë, thë unë në hirë, thë. Profetit sallallahu alajhi wasallam më tha, Kul huwallahu ahad. Wal mu'awwidhatayn. Lam taqra. Taqra'uha hina tumsi wa hina tusbih. Thalathan takfika min kulli shay'in. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka për dorën të burrin. Shkon në xhami profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Led kul huwallahu ahad." Dhe kula unë dhra felak, kula unë dhra binas të quhen Mu'awwidhatayni, dy suret mbrojtëse, se të mbrojnë nga shejtani, nga gjint, nga mësyshi dhe nga magjia. Pane quhen Mu'awwidhatayni. Dhe të lezoj këtë tri sure, tri herë kur të gdhihesh, tri herë kur të ngrysesh dhe tri herë kur të gdhihesh, të mbrojnë për çdo gjëje. Të mjetojnë për çdo gjë, tek fike min kulli shej. Pra, lejimi këtyre sureve, të mbron prej çdo gjëje, sikur se përmendet të hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam surën kul huwallahu ahad, kul huwa al-furqan, kul huwa bin-nas, i lexon dhe kur binde për të fjetur gjumë. Aisha radiallahu anha të regon e thot, Kana Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallama, Iza ewa ila firashihi kulle lejletin, Gjema kefthejhi, Thumme nefakha, Me nefethe fihima, Wa qara'a, Kul huwa Allahu ahad, Kul huwa Allahu ahad, Kul huwa Allahu ahad, Wa mesaha bihima, ما استطاع من جسده بدأ بهما برأسه ووجهه وما أقبل من جسده يفعل ذلك ثلاث مرات. صوت بروفيت صلى الله عليه وسلم صوت عائشة رضي الله عنها بروفيت صلى الله عليه وسلم صحيح ش فينت نشترات جدنا كون فينت نشترات في هذا اليوم يبونت Shuplakat grusht, duat grusht, frynte duke shoqëruar frymën me pak shtym, tri herë, s'paj duj, tri herë bënde këto, pra, dhe më frynte, profetit sallallahu alaihi wasallam në dy duat e ti, dhe lexon te kul huwallahu ahad kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nas dhe fërkonte prekte sa mundej prej trupit të tij duke filluar me kokën, fytyrën dhe pjesën e përparme të trupit pastaj pjesën e prapme kuptohet në hadith. Këtë gjë profeti e bënte 3 herë kur nisë shuflakat, frynte, lexonte surat një herë kërkohën dhe trupin, pastaj bënd, pastaj i mlidhe duhet për sëri, frynte, i rezon dhe tri suret, kërkohën dhe trupin, e bëta tri herë, sallallahu aleyhi wa sallam. Këtë hadith e ka shënuar Bukhari, dhe të Bukhari në sajti dhe të tjerë. Surja, kul hu allahu ahad, përshkruan, allahu subhanahu wa ta'ala. Përmendet, dhe disa trasnetime, se edhujtarët
shkojnë ke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë un sublena rabbek, na përshkruaj zotin tatë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i zbriti surja Ikhlas, kul huwa Allahu ahad. Huaj, ai Allahu është një. Huaj, do të transmetojë njerëzve këtë gjë. Kul huwa Allahu ahad. Belleg. Kul huwa Allahu ahad. Huaj, ai Allahu është një. Gjithashtu përmendet edhe domun surja pruan Allahu subhanahu wa taala. Përmendet se që futët thënë ne adhurojmë Ozeirin, birin e Zotët, të ta quanin Ozeirin, birë të Zotët. Fyrshtë e thënë ne adhurojmë Isain, birin e Zotët, të quanin Isain, birë të Zotët. Ndërsa, me gjusit thënë ne adhurojmë djelin dhe planetet, idhujt artën ne adhurojmë idhujt. Dhe përmendë se profetës ose me zbriti, surja, kul hu Allahu ahad, thuaj, aja Allahu është një. Allahu është një. Është një që një, e të nërë. Është unik në atributet të ti, në cilësit e ti, në veprimet e ti, në veprimet të hynore. Aja është një. Ai nuk ka shembull, nuk ka shok, nuk ka rival, nuk ka ortak, nuk ka të ngjashëm, nuk ka të barabartë me të. Kul huwallahu ahad, nuk ka përkrahës, nuk ka ndihmës. Ai është një, i vetëm. Kul huwallahu ahad, Allahu samad. Allahu është as-samad. Samad do thotë absoluti, të cilit i drejtohen krijesat për nevojat e tyre. Krijesat për nevojat e tyre i drejtohen Allahut, i lutën Allahut. Gjithën për nevojat e tyre, krijesat i drejtohen Allahut, se vetëm ai plotson nevojat e krijesave. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë: "Samad huwa alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiqu fi hawaijiha wa masailiha." Kështu ka e ka sjell Ali ibn Abi Talha nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dhe shumë përmendës Abdullah ibn Abbas ka thënë: "Samad huwa as-sayyid alladhi kamala fi sudadihi والشريف الذي كمل في شرفه والعظيم الذي كمل في عظمته والحليم الذي كمل يعني الكامل في حلمه والعليم الكامل في علمه والحكيم الكامل في حكمته." الله بن عباس رضي الله عنه كذان السيد زطريو cili ka madhështi plot, zotëron gjithë shka. Ai është i larti, cili ka lartësi absolute. Ai është madhështori, ka madhështi absolute, plot. Ai është durimtari, ka durim të plot, për sosur, për kryer. Ai është i urtë, ka urtësi të përkryer, të plot. Ai është i ditur, ka dituri absolute, të plot, të përkryer. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, nuk ka lindur kë dhe nuk është i lindur. Gjithçka veç Allahut është krijesë e tij. Nuk ka mundësi që krijesat të jenë apo diçka nga krijesat tjetë birë apo bija Allahut. Nëse Allahu nuk ka të barabartë, nuk ka të ngjashëm. Gjithçka tjetër veç Allahut është krijesë e tij, nëse nuk jetë birë apo bija e tij. Bedi'u as-samawati wal-ardi anna yakunu lahu waladun wa lam tekun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ka thënë Allahu në Kur'an, ai është pikësi i qiellit dhe tokës, ai është kryesi i qiellit dhe tokës. Si mund ketë aji, se ndërkohë që aji dhe në të kullë lëhu valetën. Aji duka pas në shorte.
Ai ka krijuar gjithë shka. Isai, Uzeiri, Melaiket, të gjitha këta janë krijesa të Allahut, nuk mund të jenë fëmijë të Allahut rasulullah. Krishterët atëherë kanë thënë se Isai është biri i Zotit. Shqiptarët kanë thënë Uzeiri është biri i Zotit. Idhujtarët arab, paganët arabis, thoshin se Melaiket janë bija të Allahut. Qalu ittakhadha ar-Rahman walada. لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا أتقانس الرحمن وشفلوتي كافمي يوثق الله كيني سيال سيال تفرنوش متشمتور A qërëndë është këtë fjanë, sa për pak, sa nuk u qanë, qëjtë, të tahë i dokë, dhe të binin, të rëzohëshin malët, përshka këse ata pretenduan se Rahmani ka fëmi, e nuk i vështatët, nuk i shkon Rahmani që të ketë fëmi. Lem jelit, vë lem ju ulet, ولم يكن له كفوا احد لاسكوش nuk është i barabartë me Allahun. Askush nuk është i krahasueshëm me Allahun subhanahu wa taala. Ai pra është një është i pashembut. Unik. Askush dhe asgjë nuk është i barabartë me të. Ai nuk ka të ngjash. Subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar në një hadith se ka thënë se Allahu i lartësuar ka thënë ose profeti thotë në hadith la ahad asbara ala adhan sami'ahu min Allah yaj'aluna lahu al-walad wa huwa yarzuquhum wa yafihim. Nuk ka askush tjetër nuk bën durim më shumë se Allahu i lartësuar. Askush nuk bën durim më shumë se Allahu. Ata thonë se Allahu ka fëmi, ndërsa Allahu lëtur i furnizon dhe u jep shnet e mirësi. Në gjithë e krishterët dhe grupimet e tjera, thonë që Allahu lëtur ka fëmi. Me gjithë këtë, Allahu lëtur u jep mjetë e jetese, u furnizon, u jep shnet e mirësi. Në hadith tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur sa Allahu i lartësuar ka thënë ju kezibuni ibnu Adama wa ma yanbaghi wa lam yakun lahu dhalik wa yu'zini ibnu Adama wa lam yakun lahu dhalik amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani wa ma wa laysa awwalu al-khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi amma اذاه لي فقوله اما شتمه اياه يشتمه ابن ادم اما شتمه اياه فقوله ان لي ولدا كثر الله لرسوار بيري ادمت ممهون dhe më sham. Sa i përket mohimit, bir ademi thot se Allahu nuk do të më ringjall, por thot Allahu lartuar, Allahu ka thënë, fillimi i krijimit nuk është më i lehtë për mua se sa përsëritja e tij. Përderisa Allahu ka krijuar njeriu për herë të parë, ai ka fuqi që ta përsëris, ta ringjall. Madje ringjallja e njeriu është më e lehtë për Allahu subhanahu wa taala se sa krijimi për herë të parë. Pastaj thot dhe më shan biri ademit. Sharja thot që më bën, është fjerë, thënja ti, pretendimi ti, se Zotë ka fëmi. Allah është tuar që pasër, nuk ka fëmi. Këtu pra, e mbyllëm shpjegimin e kësaj surje. Këtë surje, kush e lexon,
fiton xhenetin. Kush e lexon ka shpërblim si të kishe lexuar një të tretën e Kur'anit. Kush e do këtë sure, bëhet i dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Pastaj u thonë thotë babu tahdhir, babu tahdhir min أذية الصالحين والضعفاء والمساكين. Paralajmërimi për të mos i munduar, për të mos i lënduar njerëzit e mirë, njerëzit e dobët dhe të varfër. Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Qul ladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina." Ata të cilët mundojnë, lëndojnë besimtarët dhe besimtarët, pa bërë ndonjë faj, pa bërë besimtarë dhe besimtarë ndonjë faj, pa bërë ndonjë gjuna, me veprimin e tyre, kanë bërë një shpifje të madhe. Vuhtenen dhe marrin gjuna të qartë. Ata që lëndojnë dhe mundojnë mentarë, për shembull shpifin kundër tyre, u veshin besimtarve dhe besimtarve gjëra që si kanë thënë apo gjëra që si kanë bërë, i mundojnë dhe i lëndojnë ata me fjalë apo me vepra, këta bëjnë një shpifje të madhe dhe gjithashtu marrin gjuna të qartë. Kush merr gjuna, atëherë meriton dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Ajeti i falemërim për dënim të rëndë, ata që shpifin ndaj demonëve, të ndershëm, grave të ndershme, të pastë, ata që u veshin besimtarëve diçka që s'e kanë bërë, s'e kanë dhënë, ata që i lëndojnë dhe i mundojnë padrejtisht. Gjithashtu Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Fa'amma al-yatima fala taqhar, amma as-sa'ila fala tanhar." Mos e keq trajtoj jetimin dhe mos i fol ashpër lypsarit, mos e përze lypsarin, mos e dëbo. Kjo ajet në urdhëron që jetimin ta trajtoj mirë, mos e keq trajtoj. Dhe gjithashtu, mos i flas më ashpër dhe rën lypsarit, mos e përzon lypsarin. Qofse ke mundësi me i dhënë diçka lypsarit, mirë, se nuk ke mundësi, thuaj fjalë të mira të pak, edhe të shkojnë, nuk të rëtë fjalë të mira që i ke thonë. Hadithi që kemi përmendur mësimin e luar, hadithi e Ebu Hurajrës, në cilin profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Allahu i lartësuar ka thënë, është në hadith kudsi, pra: "Men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Kush tregon armiqësi ndaj një miku tim, thot Allahu i lartësuar, un e njoftoj se jam luftë me ta. Kush mundon lëndon armiqëson një mik të Allahut, dhe të di se është luftë me Allahun. Është shumë keq. Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu mendoi se yani kishte një grad lart se disa të tjerë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Hal tunsaruna turzaquna illa bi du'afaikum?" Tha profeti sallallahu alaihi wasallam: "Tha juve fitoni betejat dhe ju vjen risku veçse për shkak të lutjes që bën njerëzit e dobët me sush." Prandaj nuk duhet që ti nënshmojmë njerëzit e dobët. Nuk duhet i fyren dhe nuk duhet i keq trajtojmë ata. Sepse ata janë mund të jenë shkak përfitore, mund të jenë shkak për sigurimin e mjeteve të jetesës. Shkak lutjes që bëjnë njerëzit e dobët, Allahu na jep fitore kundër armiqve dhe Allahu i lartësuar na jep mjetet e jetesë, na jep rrezik.
Ebu Bekri Siddiq radhiyallahu anhu pa ishte një rast kalon Ebu Sufjani pran Selmanit, Suhejbi dhe Bilalit dhe të trajta të cilët kishin qamë në besimtarë të obët thonë ma akhadhet sujufu Allahi azze vë gjelle min aduvu Allahi ma akhadheha thonë shpatat e Allahut nuk kanë marrë tamam hakun prej armiku të Allahut. Kishin fjallin që duhet ishe vrat për njëri kjo armiku Allahut. For, Ebu Bekri radhiyallahu anhu thot, e të khurune hedhe li shejkhit Qureyshin vë sejidihim, u tha, si po i thoni për fjallin për të parin të madhën e Qureyshëve, pastaj shkon Ebu Bekri te profeti sallallahu alaihi wasallam, ai ja tregon çka kishte thënë ata, në çfarë u tha Ebu Bekri. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, ja Ebu Bekr, la in kunt aghdabtahum laqad aghdabta Allah. Sa o Ebu Bekr, nëse ti i ke zemruar ata, ke zemruar Allahu, sa ata janë besimtarë të dobët. Dhe kur zemron besimtarë të dobët, zemron Allahun. Shkon Ebu Bekri ke Selmani, Suhejbi dhe Bilali dhe u thot, o vlezet e mi, a jeni preku me mu? Than jo, Allahu të falë. Than la, jaqfir Allahu lek. Than jo, Allahu të falë. Kemi një hadith tjetër, në cilën profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, men salla as-subha fi jama'at, men salla as-subha, من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فإنه من يطلبه الله من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم كثير برفيد صلى الله عليه وسلم كشفنا منزل الصباح أيضا تيتنا القديسنا الله تيتنا në ruajtjen e Allahut. Prandaj thot, bani kujdes, dhe mos ja thyni dorzanin Allahut. Do të thonë, mos prekni atë që e ka marrë në kujdestari Allahu, e ka marrë në mbrojtje Allahu. Sepse, në qoftë se dikush do të mundoj, do të lëndoj, apo do të prejka të që e ka marrë në mbrojtja Allahu i lartësuar, Allahu zemrohet dhe do të marrë hak. E në qohë se Allahu subhanahu wa ta'ala atëherë zemrohet me njëri dhe e dënon për shkak se ka prejkur atë që e ka marrë Allahu i lartësuar në mbrojtje, atëherë e qonë me fytyrë në zjarën e gjehenemit. Allahu i lartësuar e flak me fytyrë në zjarë. Kush falë namazin në sabahut në gjemat, është mbrojtje në Allahut. E kush është në mbrojtje në Allahut, Allahu e ruaj në Allahu kujdesin më të, për në të bëjmë kujdes më se prejke, se nëse njëri u prek, gatëmon, e po mundon një njëri që Allahu ka marrë mbrojtje, Allahu e dënon, dhe e qënë gjehenem. Hadithi flet për vlerën e fares namazës sabahu, sidomos për njëri u të falat me gjemat. Hadithi të regon një nga mirësit e fares namazës sabahu, të shë dhe fakti se Allahu lërcuar e merë në nërujtje, në mbrojtje njëri që falë namazës sabahu me gjemat. Fale namazë sabah dhe matë është një nga shenjat që njëri u është bëjë dashur e Allahut. Këllë njëri u është bëjë vija i Zotit. Ka fitu gradë lartë e ka Allahut. është në mbrojtje në Allahut. Duhet të në kujdes dhe të mos i prejkim njerëzit e mirë, mos i mundojmë, sepse kjo më bëhen shkak për zemrimin e Allahut dhe për përfundimin pastaj në zjarën e gjehenemit. Dhe së Allahu lartësuar që të nëjë bëjnë të dobishme kështë gjua,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.